Ovës janë pengesë për Republikën e Re. Andaj Kryeministri Albin Kurti kërkoi që ato të largohen. Mosët që janë në fuqi ndaj Kosovës bien dashme për pjeket e rajonit për integrim të përshpejtuar në Bashkimin Evropian, sidomos edhe me planin rritjes e me qëllimet e tij. Në mbledhjen e Këshillit Ministror për Integrim Evropian, shefi i qeverisë kosovare theksoi se janë përmbushur të gjitha kushtet që i ka kërkuar Unioni për largimin e këtyre masave. Kreu i ekzekutivit thotë se Kosova është e gatshme jo vetëm për të marrë statusin e vendit kandidat për antarësim në BE, por edhe të hapë negociatat për kapituj të shumt drejt antarësimit. Besojmë që antarësimi në Bashkimin Evropian duhet të jetë i bazuar në meritokraci. Si demokracia më avancuar në rajon, ne jemi të gatshëm të përgjigjemi mira pyetjeve teknike që vijnë nga Komisioni Evropian. Sa i përket agjendës për reforma evropiane, kemi zbatuar mbi 70% të reformave. E me këtë po pajtohet edhe një vartës si ti. Këtë reforma, para se të nëndimojnë në avancimin tonë drejt integrimit në Bashkimin Evropian, nëndimojnë në arritjen dhe nxitjen e zhvillimit ekonomik të vendit drejt një standardi më të lartë jetesës. Deri në fund të qershorit, Vislimi shtoi se pritet që të zbatohen mbi 50 masa.